Sot në Pallatin e Kongreseve do të mbahet nata e pare e premierës së filmit në kuadër të dashurisë. Olga Gixhari, protagonistja e filmit, ka thënë dy fjalë teksa na ndajnë dhe pakor nga ky event. Në një postim në Instagram ajo shkruan: "Sot është fest, ka kudo ngjyra, projektor, shkëlqim dhe xixa." Dhe pas tyre ka gjithmonë njerëz, njerëz të palodhur që duan punën dhe duan të krijojnë gjëra të bukura. Njerëz të cilëve u janë falendërues që së pari më bën pjesë të këtij projekti dhe së dyti që së bashku me mua e zhndruan në një nga më të bukurit e karrierës time. Një përqafim shumë të madh për të gjithë kolegët e mi në film. Suksese dhe qëllofshim. Dashuria është përgjigja. Shijojeni filmin.